Përshëndetje nga unë ESAT ADEMI. Vërtet viti 2020 që lan pas ka qenë një vit me shumë sfida. Gëzuar vitin 2021 gjithë shqiptarëve kudo që janë, uroj që të keni sa më shumë shëndet dhe dashni mes njëri tjetrit. Gjithashtu uroj ta përshëndes portalin Ngo Shqip, gjithë lexuesit dhe ju uroj festat e fund vitit. Gëzuar 2021 me shëndet dhe sa më shumë dashni. Me vit të ri ju dëshiroj nga zemrë shumë shëndet mas pari, shumë fat, shumë dashuri, edhe pak pare. Ju dua shumë, faleminderit për përkryen gjithmonë, faleminderit pancave, edhe mos harroni Ngo Shqip. Përshëndetje për të gjithë juve. Unë si një lexues dhe si një adhurues i flakt i portalit më të mirë në vend, Ngo Shqip. Të gjithë lexuesve, dashamirëve dhe adhuruesve të portalit Ngo Shqip, u uroj vitin e ri 2021. Vazh Zoti që viti 2021 të sjellë tek ju dhe tek familja juaj shëndet, lumturi, harmoni, bereqet dhe gjitha të mira tek ju. Vazh Zoti që vitin 2020 të harrojmë përgjësi. Viti 2020 inshallah na i ka marrë me veti dezinfektuesin, na ka marrë me veti distancën, na ka marrë me veti edhe maskat, sepse ky popull s'ka nevojë më për ato shenja. Ato po i lajmë vitin 2020. E viti 2020 na i sjell gjithat e mirat. Mos harroni që në vitin 2021 portali më i mirë Ngo Shqip do t'ju sjell shumë rëzi, do t'ju sjell shumë befasi. Juve ju mjafton vishta klikoni portalin Ngo Shqip, e ai portali ka mjaftit krejt senet. Me portalin Shqip, mos harroni gjithçka mirë dhe bukur. Gëzuar 2021, gëzuar adhurues lexues të portalit Ngo Shqip. Përshëndetje miq, dashamir, shqiptar, populli ynë i dashur. Urime vitin e ri, ju dëshiroj të gjitha të mirat në jetë. Ju falenderoj nga zemra që keni qenë gjithmonë në përkrahjen tonë, që na keni përcjellë në çdo projekt dhe në çdo moment. Ju dëshiroj shëndet, lumturi, paqe dhe pa pandemi. Inshallah ky vit do të jetë vit i suksesit, i gëzimit dhe i harres. Edhe një herë, urime vitin e ri nga unë Teuta Sadiku dhe nga faqja Ngo Shqip. Mirëmbetje. Përshëndetje krejtëve nga unë ENIS JASHARI e veçanërisht ata që e përcjellin portalin Ngo Shqip. Urime viti 2021. Shpresoj që në këtë vit 2021 nuk kena me pas nevojë për këtë maska hiç. Urime krejtëve.